du të bëjmë gol me Skriniarin ose me Van Dijkun, po kemi Benjederin. A Benjederi është këtu! 1-0 për Nacional. E bëm golin e parë me Benjederin. Hajde Verratti për gol 2, po se bënë këtë gol nuk e di çka kanë për me bë. Verratti bie 2-0 për Nacional. E bëm golin e dytë me Verratin. Sot Çuna jena me i tjetër video 3. Unë sot do luaj EAFC 2024 Çuna. Thash EAFC? Sot Çuna do lozim Dream League Soccer 2024. E nga trova desha me thonë Dream League, po e trova EAFC. Më shfiksu EAFC a keq fare. Nuk e di pse më shfiksu kaj shumë, do shta se kam los pak si shpesh të kote funit. Por, ne i se quna, sot unë do los Dream League, do bëj një challenge që do venos lojtari më të shkurtër në sulm dhe unë do përpiqem të shënoj gol me të. Dhe shumë e vështirë quna pasi lojtari më i shkurtër është 1.65 dhe nuk ka fare shans unë ta krosoj topin. A i është aq i shkurtër sa që mos të i bime koke dhe ta bëj gol. Por nejse, unë këtë challenge do ta bëj akoma më sfidus për vetën time. Kështu që na çoni 5000 subscriber sa para se të vi muaj korrik, se shikoj çfarë sakrifice po bëj. Jam tu shkuar relegate nga Legendary Division. Nejse çuna, bëni follow në Instagram, linkun e keni poshtë description nëse doni më njoftime për video sa më të tjera, gjithashtu të channel-in në WhatsApp-in dhe të servimi Discord-it. Dhe pa humbur kohë, le të nisim me videon. Ok Çuna, si që shikoni, ja ku jemi këtu edhe dy lojtarë që janë të shkurtër është Benjederi dhe Verratti Çuna. Verratti është 1.65 dhe Benjederi është 1.70. Kështu që unë do ta bëj formacionin. Formacionin do ta bëj 4-4-2 dhe do venos Verratin në sulm bashkë me Benjederin Çuna. Tashi neve objektivi jon për këtë video është që unë të bëj një gol me këta dy sulmues, domethënë me një nga këta dy. Kështu që do përpiqemi. Do është shumë e vështirë, por zoti qoftë me ne. Fik të shoku. Okej, Çuna, loja që kemi neve jena kundra Nottinghamit. Edhe neve do njësim lojen, japim play. Dhe neve do njësim lojen. Jena kundra Nottinghamit dhe Nottinghamit, si e ka emrin kjo. E pas ka ekipin me 70-a, por ne ta shikojmë. Okej, ka Silva, Van Dijk, Skriniari. E qënë tek Leao, Leao nuk bëndo të gjë, nuk e di qa mutin ka Leao, por që... Po këpë se rakë për dolaj. E ka topin Silva, e qënë të Benjederi, hecë në Benjederi, bije pret për tjeri, që nuk e di pëse nuk kam fat të bëj golla me këto lojtar. Oke, e ka Verratin për krosim, Skriniari këtu, zdu të bëjmë gol me Skriniari nësë me Van Dijkun, me kemi Benjederin. A, Benjederi është këtu! 1-0 për Nacional. E bëm golin e parë me Benjederin. Super perfect. E bëm i gol me i lojtarë që kur të tashin e vethjesht na duhe me bëj i gol me Verratin, po mundëm me bë, po s'mundëm nuk ka problem. Okej, e ka topin Benjederi. Benjederi që në tek Verratin. Verratin nuk ka fizikeliti që të kaloj ati lojtarë, kështë e ka topin Gibbs White. Gibbs. Qa shkry e emrë? Yeah, qas bad, ore, E qënë të këverati nuk e di, do më thonë. E ka topin Van Dijku, e qënë të Koblaku. Oblaku të Karaojo. E sa Land. O, Aland, qa bomër. Nuk e përmes fush t'jo, Aland, e di unë këtë, nuk e përmes fush. E së në Verratti, nuk ka shpici. Qa ka kërë shpici ky? E se bravo, Benjeder. Jep një pas, por pasi ishte mission failed edhe shkaktun fall, tashi që një javë që ka kaluar, hiku na mendoria. Okej, ka topin Van Dijk. Van Dijk, me hiqe me kokë, burr. Verratti. Okej, ka topin Verratti. Verratti dhe fall për ne, çuna. Verratti është aq i shkurtër sa që edhe shpejtësi nuk ka, nuk e di si mbijetoj me këtë Verratin unë. Por që okej. Ua, mër burr, vetëm këty në i vjet topi. Shi fall për ata. Kjo loj u bo vetëm me falë, që nga vetë me falë, i e falë për këta, i e falë për mu, së marrë vesh. E ka topin Van Dijku, e qënë të Benjederi, Benjederi të Verratti, hecën Verratti, wow, Verratti, i bije Verratti që këtu! E qova shumë keq. Okej, Çuna, e qova keq, por do përpishim të bëjnë e gol tjetër. E ka topin Skriniari me kokë, dhe Skriniari e qënë Brazil, e qënë aty, se di për qatë dreshin e qënë. Okej, bi topin për tjeri. Hakimi. Benjederi offside. E disha.
Ok, besoj se Murillo jepi pas bukur, po bëj një deri tregohet i shpejt, i shkathët. Leo, Verratti, o Verratti, po ke gjitha të shanse mër Verratti, gojtë zbone? No. Hakimi. Bëj një deri. Offside prav, sa bukur është ke vjetë. Të jetë gjithmonë offside. Ok, Quna, maroj pjesa par, pjesa par ka maru 1-0, por neve do përpishim i ta bëjmë 2, ose 3, ose 4, ose 5, edhe kësho, o Leao, vla, o Leao, si ka sh... Wow, Leao, e ka topin Verratti, wow, Verratti, bën një rotullim të bukur Verratti, hecën vet Verratti, bën një kshu si talent që është, i bie Verratti që këtu, ue, qa kam hum, ue, qa kam hum, o vla. Quna, po ta kisha bo gola të dhe ishte një nga gola më spektakolar që kem bo në erën Dream League Soccer. Unë personalisë, pas e tjerë mund të kem bo gol me dion që mund të kem bo. Hecën Verratti, Verratti, Verratti. Hecën, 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 hecën. I bie Verratti, po se mund vetë të duara për tjeri dhe qosh. Nuk e lej këtë video, Quna, pa e bo një gol me Verratti. Hecë, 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 o Verratti, o Verratti. Shisa e shkurt është Verratti në krasima të blalajnë. Ok, ka skrinjar. Fal pra ta për sëri, më bus. Kjo nuk e di qa, qa ka Dream League kundra me emër, vlo. A se Loza shpesh i AFC që ma bën këtë se s'ka mundësi. Hecën! E pasojmë. Hecën Verratti, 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 Verratti. Hajde Verratti për gol 2, po se bën e këtë gol nuk e di qa kam për me bo. Verratti bie! 2-0 për ne Quna. E bëm golin e 2 me Verratin. Shushush e bën një gol Verratti se kishte gjitha të shanse dhe i humbi gjitha. Sidomos ai shansi spektakolar, por që më vjen shumë inat me veten time se bëna gol. Okej, okay, e ka topin Awolre që ka emrin ky Mangala. Kto sikur kanë ta leshin gjinë civile me këta më burse s'ka mundsi. Okej, okay, ka topin Tofolo. Tofolo. Elanga. U e njof Elangën. Sa ku kam pa e pa. Kisha lalë që sa ko kam pa e pa. O kisha lalë që si... Okej, hecë, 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 hecë. Se Alandi do të regon të këshugy, mbrojtës për ata tjerë, se për ne... Bravo Aland. Bravo Benjeder. E qënë të ka Kimi, a Kimi të Benjederi për sëri, po boni një pasja djefsha. Verratti, hecën, hecën, Verratti, bie, ua, si se boni gol kë njëri mërbur. Një gol se boni, ka hum qida të shanse dhe vetëm i gol ka bo. Okej, okay, e krosoj me këtë. Van Dijk. Benjeder, was. Nuk do zoti, nuk do zoti të shënoj gol. Nuk do zoti të shënoj gol. Nga topin Alandi me kok. Dhe jam offside për sërim duket, besë si jam offside prap. Jo, si nga offside. Esën Benzemaja. Ose mbyll lojën arbitër tashi sepse jena mund në mes aksionit. Silva, Verratti, ua! Nuk e bona do të golu, se kuptoj. Van Dijku me kok, nuk e bëndo Van Dijku, Hakimi, Silva, ua, Silva, Silva, nuk e marrë vesh Silven. Ok, Quna, full time, fitum 2-0, Verratti ka humbë gjitha të shanse sot. Po që fitum, fitum, kjo ka rëndësi, kjo ka rëndësi, neve fitum dhe man of the match është Verratti Quna, kena bo 2 gola, një gol me Benjederin me asistin, jo, nuk është asist, Benjederin ka bo golin solo dhe goli Verratit me asistin e Benjederit. Nese Quna, shpesë të ka pëlqyer kjo video, nëse do një sa më shumë video me Dream League, komentoni post, jepni do një challenge, do një sugjerim për ndaj video të re, do një loj të re, thjesht komentoni post edhe unë do jua luaj. Like, subscribe, comment dhe shifimi në video në radhës.